Të dashur miq, mirëmbrëma. Të ftuar sonte kemi një aktiviste qytetare me të cilën do të flasim për një temë shumë të rëndë. Është aktualizuar kohëve të fundit. Lisa Bauta Shaqiri. Lisa, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Um, do flasim për eskalimin, për shkallëzimin e dhunës në familje dhe veçanërisht dhunës kundër grave. Një nënë në Shkup e cila me vite ishte dhunuar nga burri i saj, duke mos patur rrugdalje tjetër, ia mori jetën vetes dhe vajzës së saj. Si si nënë, si grua, si femër, si motër, si e përjetuat ju këtë tragjedi? Për fat të keq, tragjedia ishte e pritshme. Domethënë, duke ditë se si funksionon aparati i shtetit dhe si deri në çfarë niveli janë mbrojtja edhe parandalimi i dhunës ndaj grave, priteshte që mund të ndodhë diçka e tillë dhe nuk është hera e parë që ka ndodhë një gjë e tillë. Ndoshta nuk, nuk ka eskaluar në... Absolutisht jo. Më ka tmerruar jashtë mase, bashkëndjej me nënën dhe familjen e saj, mirëpo, nuk është diçka që jemi skandalizuar ose ka qenë ndonjë surprizë e keqe për ne. Uh, pas tragjedisë, media raportoi se viktima disa herë kishte kërkuar ndihmën e institucioneve, po. disa herë ka denoncuar rastin dhe thuajse ka hasur në vesh të shurdhër. Pse dështoi shteti aq turpshëm për ta mbrojtur këtë viktimë? Mekanizmat e shtetit për mbrojtjen e viktimës në letër janë në rregull. Problemi vjen kur duhet të zbatohen. Domethënë, shumë shpesh ndodh që viktima edhe mund të raportojë një rast dhe pastaj të tërheqë deklaratën. Tërheqja e deklaratës për fat të keq në shtetin tonë interpretohet si mënjanim i rrezikut, kur në fakt, statistikisht, rreziku bëhet akoma më i madh dhe femicidi gjithkund në botë edhe dhuna tjetër ndaj grave, bëhet, domethënë rreziku është shumë më i madh në atë periudhë pas denoncimit, sepse patjetër që do duhet të ndëshkohet. ajo e cila ka pas guximin që të shkon dhe të denoncon. E tash, në rastin e gruas në fjalë, mendoj se ngadalësia e institucioneve, ai formaliteti që po presim edhe një proces verbal, po presim edhe një dëshmi, po presim edhe këte, po presim edhe ate, i jep një avantazh dhunusit se ai vepron shpejt. Dhe presioni i cili i bëhet gruas ose viktimës në fjalë është i hatashëm. Prandaj dhe vjen deri në këte. Domethënë, në qoftë se institucionet nuk janë të shpejt në veprim edhe në ndërmarrjen e masave mbrojtëse të cilat i kanë të parapara me ligj dhe me shumë akte nënligjore, vjen deri te kjo. Domethënë, i jepet avantazh dhunusit. Uh, edhe pse ndryshe ju përmendët se uh, disa gra bile edhe kryeministri e përmendi këtë, mendoj në një kontekst shumë do të thoja të turpshëm. Uh, mos i tërhiqni denoncimet. Pavarësisht nëse denoncimi tërhiqet, ligji është i qartë. Absolutisht. Uh, dhunusi ndëshkohet apo ndiqet, përndiqet, Zyrtarisht, policia e ka obligim ligjor që ta, të, që ta të vazhdojë procedurën. Ashtu është, sidomos, kur kemi tërheqje të denoncimit, ajo duhet të jetë alarm akoma më i madh, për një rrezik akoma më të madh. Domethënë, presioni është aq i madh sa që kjo ka qenë e detyruar të tërheqë denoncimin. Atëherë... Me shpresë se do, do ta qetësojë predatorin. Patjetër, ajo duhet ta mbron veten kur uh, has në vesh të shurdhër ose në një uh, ndihmë shumë të ngadaltë ose non-ekzistente në shumë raste. Besoj se e keni parë... Kjo, më falni, kjo është shumë e rrezikshme, sepse pesha e obligimit bjen mbi viktimën. Domethënë, në, në mes rreshtash, kryeministri me këtë deklaratë që jep, me këtë apel që jep, që unë e përkrah shumë, domethënë, patjetër që ne të gjithë luftojmë që gratë të ngrejnë zërin, të flasin, të denoncojnë e tjerë e tjerë, mirëpo, momenti kur e tha dhe mënyra si e tha, Sjell në atë që përveç që është shfajësim i institucioneve, është fajësim i viktimës. Edhe ne po fajësojmë viktimën që ka tërheq denoncimin ose nuk ka denoncuar dhe me atë ajo bëhet fajtore e tragjedisë e cila i ndodh. Besoj se në media keni pasur rastin të informoni për profilin e, e dhunuesit. Po. Bile paska pasur guxim që të sulmojë edhe një polic dhe të përleshet nëpër ndeshje sportive. Nëse e keni parë është dënuar vetëm me 150 euro gjobë dhe gjykata për dhunën që ka shkaktuar në stadium e ka dënuar me një dënim me kusht. Po. Pse shteti në këtë rast Në vend që ta mbrojë viktimën, mbron uh, agresorin. Nuk është se e mbron në mënyrë aktive, po i jep hapësirë, që rezulton në të njëjtën gjë. Domethënë, sidomos në këta uh, dhunues të cilët janë, uh, kanë recidiv, janë recidiv në, në veprat e tyre, domethënë, ai është njeri i dhunshëm. Dhuna e atij manifestohet edhe në shtëpi, edhe në stadion, edhe nëpër institucione shtetërore. Aty duhet akoma më shumë të të t'ia varin veshin institucionet kur denoncohen persona të tillë, të cilët janë konfliktuoz për nga natyra, të themi. Pse tolerohen? Nëse do thotë se secilit mund t'i ndodhë në një af, moment af, afektiv, nuk e di, incident, po kur ju keni një përsëritës të dhunës, edhe institucionet nuk reagojnë, po e tolerojnë, Si sqarohet kjo ndryshe? Kanë Këtu s'do s'do të kisha thënë tolerim, do të kisha thënë paaftësi e institucioneve. Domethënë, është, bëhet fjalë për paaftësinë e individëve të caktuar nëpër institucione, që mos i përmbledhim të gjithë, individë të caktuar nëpër institucione të cilat nuk i kanë marrë hapat të cilat është dashtë t'i marrin. Është papërgjegjësi e skajshme. Po sjell dra drama. Papërgjegjësia e skajshme hyn në kodin penal si sikur vetë të ketë kry ndonjë ndonjë akt penal. Domethënë, papërgjegjësia pakujdesia papërgjegjësia, pakujdesia e skajshme është Domethënë, unë mund ta paramendoj atë klerikun që rrin aty në, në zyrë, i vjen një denoncim, i, e vëndon në, në fjok, shkon ta pin një kafe, pastaj kthehet e ta shefe, ka kohë, do të shofim, do ta rregullojmë. Domethënë, ra, këto janë raste emergjente, edhe këto raste kërkojnë një seriozitet të nivelit më të lartë të personave të cilat janë nga ana tjetër e institucionit. Domethënë, ai institucion, edhe të gjitha këto institucione që janë bashkë, aparati shtetëror, është ai që duhet të del në front. Nuk mundemi ne, pasi është bërë denoncimi, të presim se viktima do të, do të shkon në shtëpi dhe do të sillet normalisht, si ka qenë edhe dje. Jo. Atëherë, atëherë fillon, atëherë mbrojtja i bie, pesha e mbrojtjes i bie shtetit mbi supe, jo viktimës, jo familjes, as edhe komunitetit më. A, ju në fillim e përmendët se nuk jeni të befasuara për këtë që ndodh, sepse është ka qenë, për ju ka qenë e, e pritshme. Ajo që më çuditi, t'ju them drejtën, vjet uh, revizioni shtetëror ka bërë një raport shumë të mirë për që jep një vlerësim uh, sistemit të mbrojtjes së uh, viktimave të dhunës në familje dhe ju ka thënë thuajse ka dhënë diagnozën e qartë se çfarë nuk funksionon dhe çfarë duhet bëhet për për ta vendosur këtë sistem dhe për të funksionuar këtë sistem. Dhe në një mënyrë për të evituar pasojat që ne tani po i po i vuajmë. Uh, aq e pavlefshme është jeta e, e njerëzve të zakonshëm në këtë vend. Nuk e kuptoj si si është e mundur që edhe kur bëhet fjalë për jetë njerëzish sistemi nuk alarmohet. Sidomos kur bëhet fjalë për le, për jetë njerëzish sistemi nuk alarmohet. Këtë e kemi pa edhe në dhunën ndaj familjes, edhe në neglizhimin e institucioneve ndaj personave që janë fantom, ta zëmë në këtë shtet, ne kishim para disa vitesh, disa raste ku fëmijë me diabet vdiqën në korridoret e spitaleve sepse nuk u dha insulin, sepse nuk janë të regjistruar. Domethënë, dhuna në këtë shtet është standard. Tash unë flas këtu për atë ekstremin e dhunës. Dhuna është, është një spektër. Vetëm nga intensiteti dallon një fyerje, një shuplakë, edhe një vrasje. Domethënë, kur bëhet standard, ne më jemi mësuar, shif sa, sa, sa bukur flasim ne për dhunën. Nuk jemi të tmerruar, nuk jemi të skandalizuar, nuk na dridhet as zëri, as dora, sepse jemi mësuar. Dhe përshkallëzimi deri në këtë pikë që gruaja bashkë me fëmijën e saj kërcen nga kati i 6 apo i 8 cili ishte, ajo na e ndez alarmin. Para asaj ne jemi shumë në rregull. Domethënë, ne shofim dhunë kudo që të kthehemi. Një uh, e hyrë në Facebook, ka plot dhunë. Ka, është dhunë verbale. Është dhunë... Dhunë ver... Çfarë lidhje ka? Shumë pak i mungon dhunës verbale të manifestohet në dhunë tjetër. Dhe dhunën e mbajnë brenda. Është bo një, si të them? Pjesë e jona, e jetës Dhe që është bo pjesë e jona, është bo një standard me të cilin ti tregon fuqinë tënde si individ. Dhe shteti këtë e ka pranuar si standard. Po, absolutisht, që e ka pranuar si standard. Dhe nuk ka imponuar standarde tjera, sepse uh, ilaçi nuk është mos ketë dhunë. Ilaçi është të ketë mbrojtje aktive nga ana e shtetit. Kur do të fillojnë të penalizohen të gjitha... Ndëshkimin e dhunë e dhunuesit. Absolutisht. Uh, kur, kur do të fillojnë të penalizohen të gjitha manifestimet e dhunës, atëherë do të fillon mendësia e njerëzve të ndryshon. Se kjo gjë është e papranueshme. Unë gëzohem shumë që është e papranueshme për, për ne, edhe për shumë njerëz tjerë. Mirëpo, pjesa dërrmuese e pranojnë dhunën dhe atësi. Shofim dhunë ndaj kafshëve, shofim dhunë ndaj fëmijëve, shofim dhunë ndaj grave, ndaj burrave. Edhe dhuna ndaj burrave është shumë prezente në, në jetë. Domethënë, fyerjet, të gjitha janë ato dhunë, neglizhenca është dhunë, injorimi është dhunë. Domethënë, ne akoma kemi për të mësuar ato bazat çka është dhunë dhe çka nuk është dhunë. Në raportin e revizionit shtetëror ka një përshkallëzim të frikshëm të dhunës vitin e kaluar. Do thotë gati 5000 raste të denoncuara, flasim për ata që kanë marrë guximin që të denoncojnë dhunën. Dhe vetëm për 2 muaj në vitin e ri, këtë vit që po kalon, ka 4 viktima. Sipas ju, sipas jush, cilët janë shkaqet për përshkallëzimin e dhunës kundër grave? Tolerimi. Tolerimi. Natyra njerëzore është e tillë që gjatë gjithë kohës i teston limitet e veta. Në qoftë se ti nuk ndëshkohesh për një vepër të vogël, herën e ardhshme e bon pak më të madhe, edhe pak më të madhe, edhe pak më të madhe, derisa të vjen në në vrasje, ose në shtytje në vetëvrasje, ose çfarëdo që të jetë dhunë fizike. Po, ajo fillon diku, ne e shohim vetëm majën e icebergut. Ato shtres, ato në, në, në shtresën ndër ujë, asgjë nuk duket. Nuk duket sepse është po standard. Ju besoni se është edhe më, më e rëndë gjendja se sa duket? Në, është shumë më e rëndë se sa që duket. Është shumë më e rëndë. Domethënë, ne nuk kemi denoncime për uh, dhunë psikologjike. Shumë pak. Se ti kur shkon te policia duhet të shkosh me një të mavijosur. Shenjë, shenjë të qartë. Po, absolutisht. E ajo shenja e, ma, e mavijosjes, ajo është më, kemi kalu në ekstremin tjetër, që nuk guxon të ndodhë. Domethënë, tolerimi i dhunë, i intensitetit më të ulët të dhunës, sjell në intensitet më të lartë të dhunës. Uh, përpiqem që ta kuptoj drejt. Ju thoni që është papërgjegjësi, është institucionet janë të pavetëdijshme për për peshën, për uh, rëndësinë e, e dhunës në familje. Si si t'i ndërgjegjësojmë, si tashti ne si qytetar, në një mënyrë besoni se edhe e ndjej veten edhe bashkëfajtor për atë që që ndodh. Çfarë të bëjmë ne që këtyre institucioneve të fjetura që t'ua t'ua nxjerrim gjumin, t'i zgjojmë nga nga gjumi dhe të kuptojnë uh, detyrën me seriozitet. Po, ka disa gjëra që mund të bëhen. Domethënë, ne si, si popull mund të fillojmë t'i edukojmë familjet tanë. Mund të fillojmë të bëhemi shembull se duhet ndryshe, jo ashtu siç është. Institucionet kishin 3 ditë pres konferenca, kaloi ky muhabet, u harrua deri në viktimën e radhës. Domethënë, viktima që ishte para këtyre dy grave, vajzës dhe gruas, në Veles nëse nuk gaboj, u fol një javë, a edhe një javë është shumë, u harrua. Pastaj derisa erdhi ky rasti që prap u rikthye kujtesa e njerëzve në rastet e mëparshme. Domethënë, në kështu raste, njerëzit dalin në rrugë, nëse ka nevojë, i ndezin institucionet. Po nuk është problemi te institucionet, problemi është te mendësia. Edhe ato njerëz që punojnë në institucione, atë mendësi kanë. Ne duhet në, në qelizë, në familje, duhet të fillojmë ta çrrënjosim këtë. Pastaj të manifestohet në komunitet më të gjerë. Domethënë, është, janë bërë, është bërë standard. Domethënë, janë raste të izoluara, grash të cilat nuk kanë ndje, nuk kanë qenë viktima të asnjë lloj të dhunës. Domethënë, standardi është që thuajse çdo e dyta grua është objekt i dhunës. Është objekt i ndonjë farë dhune, duke filluar nga injorimi, neglizhenca, fyerjet e vogla deri në dhunë më të përshkallëzuar. Jemi ne aq jemi mentalitet primitiv. Shumë jemi mentalitet primitiv. Ë është mentaliteti i burrit i cili është dominant. Domethënë dominanca sjell në këto manifestime. Problemi qëndron aty se burrat akoma nuk e kanë kuptuar që forca e burrit, ajo që ne duam ta quajmë burrëria, Nuk matet me atë sa kanë frikë tjerët nga ti, ata që të rrethojnë. Po sa të sigurt ndjehen pranë teje. Vlera më e madhe e një burri modern është aftësia e tij për vetëkontroll. Se për dhunë, edhe, edhe fëmijët si të themi, si qenie më primitive, pa të, pasur të zhvilluar konteksi, korteksin frontal të trurit, edhe ata për shembull kur nervozohen marrin një objekt edhe e hedhin në tokë. Kërkon vetëdije shumë të lartë që të vijmë në atë të kuptojmë se burri, burrnia matet me atë sa të sigurt janë njerëzit pranë teje. Çfarë energjie reflekton kur në praninë e tij? Burri e ka të lindur nevojën për të mbrojt. Të gjitha, duke nis nga Bibla, Kurani, edhe më herët librat e shenjtë të evrejve, tregojnë se detyra kryesore e burrit është të mbrojë familjen e tij. Sot, jo të dhunojë familjen e tij. Derisa përgatitesha për këtë intervistë, Në në rrjetet sociale pashë një një barcoletë. Një burrë dhe një grua dhe gruaja thotë unë nuk bëj këtë, nuk bëj këtë, nuk pastroj, nuk gatuaj. Në. Din si i përgjigjet burri? Thotë e di pse thotë ti nuk e bën këtë, pse nuk je e rrahur. Edhe ha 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 qesh. Po. Kjo është mendësia jonë. Kjo është mendësia jonë. Do thotë gruaja se... duhet të rrihet se përndryshe ne kemi këtu, domethënë, uh, kemi aksion reaksion. Domethënë, kur tendenca është që burrat bëhen shumë më të dhunshëm, është ai feminizmi i skajshëm që i nxjerr gratë nga feminiteti i tyre dhe i bën të sillen si burra. Domethënë, në qoftë se detyra kryesore e burrit është që ta mbrojë familjen, nevoja dhe dëshira dhe detyra e gruas është të përkujdesja, është shërbimi ndaj familjes. Ne e kemi, e kemi të ngatërruar pak, sidomos gratë e shekullit 21, në këto treva edhe proletariati ka ndikuar në atë, në atë gjë, që ne e shohim si nënçmim shërbimin që ia bëjmë familjes tonë. A do të jetë nder? Është privilegj për ne. Është privilegj të cilin gruaja e ka. Të, duke filluar nga rritja e fëmijës, gjidhënia, ushqimi, përkujdesi për familjen, për shpinë, për burrin, për për fëmijët, është privilegj të cilin ne e kemi se vetëm ne e kemi sensibilitetin ta bëjmë atë në atë mënyrë. Dhe ne na mungon sensibiliteti që të mund ta mbrojmë familjen. Jemi më të dobta fizikisht e tjerë e tjerë. E tash, uh, role model i grave është bo një, një grua um, e cila është më e aftë se burrat, është më e fuqishme se burrat emo, emocionalisht. Po, madje ka edhe thirrje që nuk na duhen burrat. Aty humbet ajo baraspesha. Baraspesha, po humbet edhe ne e, mundohemi të bëhemi në anglisht i thonë hyper independent, domethënë skajshmërisht të pavarura nga burrat. Kjo është kundër natyrës njerëzore, është kundër natyrës të grave, po edhe ajo që burrat e bëjnë është kundër natyrës të burrave. Domethënë, jemi bërë të huaj qenieve tona. Jemi shkëput nga vetja, jemi shkëput nga komuniteti dhe jemi shkëput nga natyra. Dhe pastaj vijnë këto... Si është gjendja e, e me dhunën në familje, në familjet shqiptare, sepse um, krijohet përshtypja se denoncimet janë më të pakta. Po. Kanë më pak guxim që të denoncojnë apo vërtet janë në një gjendje pak më të mirë në raport me komunitetin maqedon? Po, nuk do ta kisha thënë se janë pak më mirë ose pak më keq. Është mendësia ndryshe. Në familjet shqiptare tradicionale, domethënë tash patjetër e kemi të flasim në përgjithësi, ka normal që në të dy anët edhe përjashtime. Flasim për shumicën e po, familjeve. Në në shumicën e familjeve shqiptare dhuna është pak më e pranueshme. Domethënë, ne i edukojmë... Jo që ka më pak dhunë. Jo, jo, është më e pranueshme. Domethënë, ne ndryshe i edukojmë fëmijët meshkuj, ndryshe i edukojmë vajzat. Domethënë, vajzat i rrisim të shërbejnë, vajzat i rrisim për derë të huaj, Kjo shumë, dhe kur e kalon pragun e derës... Kur e kam dëgjuar për herë të parë, uh, unë vajzës i kam dhënë burrë, kjo më ka tmerruar. Prej gojës së një babai. Është e tmerrshme. Është e tmerrshme. Se uh, në atë moment babai e ndal privilegjin e tij të jetë prind. Dhe si Sikur ka mbaruar prindërimi i tij. Ka mbaruar prindërimi dhe si një pronë ia kalon pastaj burrit. Dhe ai burrë pastaj ka të drejtën të sillet sipas ndërgjegjes së tij personale. E tash duke u nis prej asaj që në familjet tona është pak më e pranueshme dhuna, ne kemi problem me identifikimin e dhunës. Domethënë, në familjet tona, dhuna heshtet kua, kualifikohet si dhunë vetëm kur kalon në dhunë fizike. E tash për fat të keq, në shumë familje, dhuna fizike është në rregull, sepse thirren në disa uh, ta zëmë interpretime të klerikëve fetarë, që i lejohet burrit edhe ndonjë shuplakë aty këtu t'ia jep gruas, në qoftë se gruaja është e padëgjueshme. Nuk bindet. Në qoftë se gruaja nuk bindet, atëherë burri ka të drejtë, të cilat janë interpretime falso, ata thirren në në fjalë të Zotit ose në Kuran ose nuk e di në çfarë thirren, duke mos ndjekur shembullin e atij të parit, të themi profetit, po sillen kështu se hoxha e ka lejuar. Ka edhe situata tjera ku gratë gratë shqiptare janë shumë më të varura ekonomikisht se gratë europiane, të themi, mos bëjmë krahasime brenda një shteti. Domethënë, varësia ekonomike ndikon shumë. Pastaj ka dhe një varësi tjetër që krijohet mes viktimës dhe dhunuesit. Domethënë, kur, kur je viktimë e dhunës familjare, nuk mund të mendojsh qartë, sepse aktivizohet një pjesë tjetër e trurit e cila është vetëm për mbijetesë. Aty s'ka logjikë, aty s'ka arsye, aty s'ka, domethënë, s'ka kreativitet. Mbisundon instinkti. Dhe në ato raste, gjithçka që një grua ose një viktimë e dhunës mendon është si ta zbusë agresorin që dhuna të jetë e intensitetit sa më të ulët. Pastaj ndikon edhe shoqëria. Shoqëria shqiptare shumë i dënon gratë të cilat largohen nga martesa. Domethënë, shumë i dënon gratë të cilat kanë nxjerrë jashtë atë që po ndodh në shtëpi, kanë cënuar nderin e familjes. Kanë cënuar imixhin e familjes në shoqëri. Dhe kur mblidhen turpi, frika dhe shumë elemente tjerë, varësia ekonomike e tjerë e tjerë, plus aty shtohet edhe mendësia që haj se ka edhe më keq, vjen në rezulton në atë që ne denoncojmë shumë më pak. Pas kësaj tragjedie në opinion dolën edhe përfaqësues të shoqërisë civile dhe fillojnë teoretizojnë se pse na ndodh kjo që na ndodh. A mendon se sektori civil është duke bërë detyrën ashtu siç duhet, sepse nëse ju nuk nuk alarmoni para se të ndodhin, vijnë pasojat. Kot që dilni dhe flisni kur kur të vijë zullumi, si thot populli. Sektori civil gjithmonë ka qenë më afër grave edhe viktimave të dhunës sesa që ka qenë shteti, historikisht. Por ama, problemi qëndron aty se ne presim nga sektori civil të kryejë një detyrë e cila është detyrë e aparatit shtetëror. Ne nuk mundemi të bëjmë mbrojtjen e viktimave të dhunës ose mbrojtjen e grave me fondet që na vijnë nga jashtë me projekte. Nuk është projekt. Është detyrë themelore e shtetit të mbron qytetarët. Po është detyrë e sektorit civil të ngrejë vetëdijen, ndërgjegjen, të ndërgjegjësojë opinionin. Opinioni është shumë i ndërgjegjësuar. Mediat kanë bë punë të hatashme. Facebooku, mediat sociale kanë bë punë të hatashme. Ne jemi uh, gjithmonë të informuar se çka ndodh. Edhe institucionet janë shumë të informuara. Ajo që nuk janë të afta është tjetër gjë. Po pse të mos bëhet presion? Presion bëhet vetëm në mars. Aty ku afrohet 8 marsi, do merren disa fonde, do ngrejmë pak zërin, do proklamojmë disa uh, vlera feministe, edhe aty përfundon. Ju, më falni, ju dëgjuat vjet që ja për mua, për mua ndoshta është edhe mungesë që unë s'kam arritur që të shoh. Për shembull elementet e kryesore të atij raportit të revizionit unë nuk i kam parë. Unë nuk kam, se shikoni, nuk është, ju keni bërë një raport, një kronikë edhe ka mbaruar puna. Sikur një kryeredaktor apo një redaktor apo një gazetar të për, përballet me këto sh, me këto shifra, ajo është alarmante, ajo duhet, ajo temë duhet të mbahet aktive me javë, me muaj nëse ka nevojë. Absolutisht, po nuk është interesante. Nuk është interesante. Nuk është interesante të mbrojmë jetët e njerëzve. Absolutisht është humb interesi publik për mbrojtjen e jetës të njerëzve. Domethënë, ne patjetër Nuk është interesante Nuk që të... është më interesante. Nuk është interesante. Përndryshe do të ishte aktuale. Është bo jo interesante mbrojtja e viktimave, është bo inter, jo interesante mbrojtja e fëmijëve, është bo jo interesante uh, i gjithë të gjitha vështirësitë nëpër të cilat kalojnë njerëzit në në këtë shtet. Janë bë jo interesante sepse shtëpitë mediatike janë të vërshuara me informacione të cilat i shkojnë për shtati njërit bllok apo bllokut tjetër. Vetëm me politikë merret populli në këtë shtet, me asgjë tjetër. Nuk ka rritje ekonomike, nuk ka të, të, të vendohet fokusi që gjyqësia të punon më mirë, që qendrat për punë sociale të punojnë më mirë, që spitalet të punojnë më mirë, të mbështetet qytetari. Nuk u jepet asnjë ndihmë financiare grave të cilat arratisen nga dhunusit. Domethënë, vetëm politikë ditore. Ajo është ajo me, me, me çka merret media dhe me çka si rezultat merret edhe ky popull. Është mësuar që të konsumojë. Absolutisht. Sepse është popull i vuajtur, është mësuar në atë si të them, në pozitën komode të viktimës. Ose ne jemi jemi mjeshtri të relativizimit të fatkeqësisë tonë. Absolutisht. Hajt se do bëhet më po, mirë. Po patjetër se ndryshe s'kemi shpresë për të për të vazhdu për të jetu. Domethënë, në 39 vitet që jetoj në këtë shtet, dëgjoj se do bëhet më mirë. Dhe se asesi të bëhet. Derisa nuk del ndonjë mim nga persona që kanë udhëheq në këto treva, thotë, po, veç më ka qenë më mirë. Domethënë, ne jemi mësuar dhe kemi ardhë në një. Individualizëm të skajshëm, ku gjëja e vetme që preokupon një uh, individ në këtë shtet është të punohet, të fitohet, të pagohen llogaritë, të sigurohet jetesa e familjes dhe aty përfundon. Domethënë, shumë pak len vend për kreativitet, për art, për uh, punë vullnetare, për ta zëmë ngritjen e vetëdijes. Ne kemi vetëdije të ulët për një sërë gjërash. Vetëdije të ulët për shëndet, vetëdije të ulët për uh, fenomene të këtilla uh, të dhunës e të diskriminimit e tjerë e tjerë. Domethënë, nuk merren njerëzit me këto sende. Janë shumë të paktë ata të cilat me, të cilët merren dhe për fat të keq merren njerëz të cilët e kanë për detyrë të merren. A është pjesë e një projekti? A është, domethënë, që janë të detyruar. Kemi ardhur deri deri në atë pikë. Ë ajo që quhet merhamet është humb. Ajo që quhet bashkëndjenjë, komunitet, sensi i komunitetit, i përkatësisë, është humb. Domethënë, secili për vete. Dilni në komunikacion, secili për vete. Hyni në një zyrë, secili për vete. Kemi ardhë në pikë që edhe në shtëpi është secili për vete. Është, është e tmerrshme çka na ndodh shpirtërisht. Unë do të kisha thënë kjo është krizë shpirtërore e këtij populli. Uh, pati uh, shoqatat e grave organizuan një protestë dhe një ndër aktivistet uh, e këtyre organizatave pati një deklaratë që mua më bëri përshtypje dhe ishte ishte jo ishte ndezja e alarmit, po ishte shumë më e rëndë se sa ajo dhe përafërsisht fatkeqësisht unë nuk arrita emrin t'ja kuptoj sepse mediat tona janë ashtu transmetojnë deklaratat e dikujt dhe nuk të thonë se kush është kjo. Dhe thotë kështu, sot Maqedonia është një mjedis i tmerrshëm, agresiv dhe i dëshpëruar, i cili aktivisht me vetëdije dhe në mënyrë sistematike krijon një kulturë dhunës dhe është është në fushatë për të vrarë gratë e saj. Po. A është ky një alarm i grave ndaj shoqërisë para se të bëhet tepër vonë apo është një vlerësim i, i tepruar? Është bërë tepër vonë. Dhe jo vetëm ndaj grave. Është krijuar një mjedis ku ky shtet i vret fëmijët e saj, jo gratë, jo burrat, fëmijët e saj. Domethënë, nëse nuk i vret i dëbon në mënyra të ndryshme. Nëse nuk i dëbon, i diskriminon në mënyra të ndryshme. Ne këtë më nuk e perceptojmë si dhunë. Absolutisht. Braktisjen e Domethënë, prandaj në fillim fola për spektrin e dhunës. Vetëm intensiteti ndryshon. Nuk është nuk janë gjëra të ndara këto. E njëjta gjë me intensitet të ndryshëm. E tash, unë nuk nuk besoj që ky shtet në mënyrë aktive promovon ndonjë vlerë që po kur e, të vriten kur nuk e lufton, kur si nuk e lufton len hapësirë që të ndodhë. Po e toleron. E toleron. Bëhet bashkëfajtor. Absolutisht që bëhet. Bëhet edhe promotor. Po në një farë forme mund të themi që pasiviteti i tyre mos bërja e asaj që duhet të bëhet, mos kryerja e detyrave. Mos kryerja e detyrave është një mbështetje shumë e madhe për dhunuesit në, në këto raste. Sepse kur ne dëgjojmë e ka vra, është vra, është vra, është vra, është vra, është vra, edhe na bëhet normale, edhe atyre dhunuesve potencial u jep një shtytje që ma, mundet, nuk është problem. Edhe nuk dënohen. Absolutisht nuk dënohen. Ose do të kanë dënime qesharake. Besoj se patët rastin ta ndiqni reagimin e presidentes Siljanovska, unë mendoj që ka qenë një ndër reagimet më më të përgjegjshme. Ë uh, gjatë kësaj kohe dhe ajo tha përafërsisht thotë femicidi nuk është incident. Thotë është një fund tragjik i një cikli dhune. Dhe tha se nëse ligjet nuk zbatohen, atëherë s'kanë kuptim, nuk ekzistojnë. Dhe ato duhet të zbatohen me përpikmëri, që është shumë e rëndësishme dhe tha me ndjeshmëri. Kanë institucionet tona ndjeshmëri dhe është ky reagim i zonjës Siljanovska sepse është femër, ajo më mirë e kupton natyrën e kësaj dhune. Po, sa i përket deklaratës së presidentes, domethënë, ajo i ra në pikë asaj që duheshte ta thotë një presidente. Unë shpresoj që në të ardhmen nuk do të përfundon kjo si një deklaratë e presidentes mbas një tragjedie që ndodhi, Po do të jetë në mënyrë aktive me funksionin që ka, do të bëjë presion ndaj institucioneve që të kryejnë detyrën ashtu siç duhet. Nga ana tjetër, institucionet tona e, kanë ardhur në atë pikën e një dehumanizimi të skajshëm. Domethënë, ë është bërë si një byro për statistika. E marrin lëndën, e shqyrtojnë, e mbyllin. Kur vjen puna që dikush është vrarë, ë shkruajnë statistika sa sa kanë vde, njerëzit bëhen numër, numër statistik, dokumentohen vdekjet. Domethënë, absolutisht ka të drejtë presidentja kur thotë që kot kemi ligje në qoftë se nuk zbatohen. Po unë pres prej saj që në suazat e ingerencave që ka, të, të luan rol aktiv në presionin të cilin duhet edhe presidentja, edhe ne si shoqëri civile, si popull të, të bëjmë presion të vazhdueshëm. Që institucionet jo bëjnë punën e tyre. Jo të presim ne viktimën e radhës. Jo të ndodhë marshi në 8 mars. Çdo ditë ka dhunë. Nuk është një ditë. Dhe çdo ditë është 8 mars. Çdo ditë është 8 mars. Çdo ditë ne, domethënë 8 marsi as nuk duhet të jetë festë për ne. Se ne kemi problem me pozitën e, e grave në shtëpi. S'kemi, s'kemi as shumë problem me pozitën e grave në, në jetën publike. S'kemi mbri deri në atë që ta quajmë atë problem. Ajo është shumë larg. Pozita e grave në shtëpi. E tash uh, Si e patë deklaratën e kryeministrit? Uh, disa gazetarë që janë më të kujdesshëm në raportimet e tyre panë që thotë kryeministri shfaqi keqardhje, por nuk shprehu ngushëllime familjes. Si duket ai e kupton që në një apo mënyrë ndoshta jo ai personalisht, po mban mban përgjegjësi politike për këto uh, për këto incidente, për këto këto tragjedi që që ndodhin. Ë uh, dhe ajo që më la përshtypje ishte thotë i, i lutemi bën fton gra që të denoncojnë, po mos i tërheqin mhm. denoncimet. Është çfarë është kjo? Është shfajësim çfarë? Kjo është ajo kur pesha e përgjegjësisë për një tragjedi bie mbi viktimën. Për të shfajësu veten? Për të shfajësu veten dhe aparatin shtetëror me të cilin ai disponon. Tash, edhe ai nuk mund të hyjë në gjyqësi edhe të përzihet në punën e gjyqësorit. Mirëpo, me të gjitha mekanizmat që ka si kryeministër dhe si kryetar i partisë të shumicës parlamentare, ai mban përgjegjësi për edhe për këto gjërat e imta të themi politikisht, që kushtojnë jetë njerëzish. Procedurale ku shkojnë jetë njerëzish dhe kanë shku shumë jetë njerëzish në këtë shtet. Domethënë, ligjet nuk janë kushtetutë, ndrohen shumë kollaj. Lisa, Tërheqja e denoncimit, çfarë do të thotë, se ai për njerë... Kryeministri sa këshilltar ka? E dini ju? Dhjetra, ndoshta edhe 100. Po si është e mundur ai kry, ai është këshilltar që merret me çështjen e, nuk e di, ja, barazisë gjinore. Nuk ia ka transmetuar kryeministrit shifrat alarmante të vitit të fundit. Si është e mundur që ai të mos i në vesh t'i tregojë kryeministrit, zoti kryeministër, kështu është gjendja. Po nuk, nuk është nuk është një këshilltar. Janë shumë këshilltarë të shumë kryeministrave në historinë e këtij shteti, të cilët nuk kanë alarmuar ose ndoshta edhe kanë alarmuar, po për politikën ditore të kryeministrave historikisht në fjalë, nuk ka qenë diçka alarmante ose me ndonjë peshë të madhe që do të bëjë një bujë dhe do ngrit mbështetjen e popullit ndaj një partie ose ndaj një kryeministri ose ndaj një figure politike. Ose zgjidhen këshilltarë ata që nuk duhet të jenë këshilltarë. Ato nuk dinë për vete do këshillojnë po, dikë tjetër. Po, në përgjithësi zgjidhen këshilltarë të cilët nuk do ta sfidojnë figurën e atij të cilit e këshillojnë. Ata ma nuk janë këshilltarë. Absolut. Ministri i, i, i punëve të brendshme, zoti Toshkovski, kishte një një qasje të tjetër, sikur e zbuloi problemin dhe tha, unë e gjeta zgjidhjen, do ndrojmë ligjet. Po edhe kjo është shfajësim. Domethënë, nga ekzekutivi... Nuk jemi ne fajtor, fajtor janë ligjet. Po, parlamenti është fajtor. Pse ka sjell ligje? Kështu ose ashtu. Domethënë, ministri Toshkovski në atë moment, kur ka kuptuar që ka ndodhë një rast i tillë, është dasht menjëherë të ngrej procedurë ndaj punonjësve të vet. Dhe të del me deklaratë që filan fisteku u ndëshkua për moskryerjen në mënyrë efikase, të shpejtë, të saktë, të drejtë etj etj të detyrës së tij. Dhe kjo është ajo të cilën unë, derisa ndiqja lajmet, prisja nga Ministri i Punëve të Brendshme. Dorëheqje nuk nuk prisja. Jo. Kush ka dhënë në këtë shtet dorëheqje për kështu gjërash? Domethënë, prognozat, sado që tingëllojnë keq, prognozat e mia asnjëherë nuk, nuk kanë dorëheqje në vetvete. Për shkak se nuk është, nuk është bë standard të, dorëhe, të japin dorëheqje. Po dikush duhet ta nisë. Ne kemi pas tragjedi shumë të mëdha, shumë më të mëdha. Domethënë kjo, prej një drame familjare, absolutisht që është shndërru në tragjedi për shkak të inkompetencës të institucioneve, po ka pas edhe shumë raste tjera ku e njëjta gjë në mënyra të ndryshme manifestohet, askush nuk, nuk ka dhënë dorëheqje. Po dikush duhet ta nisë? Me siguri nuk është Toshkovski ai që do ta nisë. Fatkeqësisht. Me siguri nuk është se deklarata e tij ishte shumë mirë e paramenduar, ishte uh, menjëherë quick fix, do t'i ndrojmë ligjet. Ligjet pak a shumë janë në rregull. Domethënë, Nëse zbatohen si duhet. Zbatoj. Ne kemi, domethënë, detyra e ekzekutivit është t'i zbaton ligjet. Jo t'i sjell ligjet, jo t'i ndryshon ligjet. Është punë e parlamentit. Zbatoj atë që është. Kur do ta zbatojsh atë që është, dhe sheh se në praktikë ka ndonjë zbrastirë ligjore, atëherë patjetër do të shkojmë me amendamente të reja. Po jo po, mbasi të ndodhë tragjedia. Jo mbasi të ndodhë tragjedia dhe jo mbasi të ketë aq shumë kallëzime për të njëjtin person dhe ti nuk ke ndërmarrë asgjë. Domethënë, është, është absurde. Nuk e di, më duken të pavend disa disa përfaqësues të sektorit civil thotë nuk ka lek. Nuk ka lek apo nuk ka vullnet, sepse kur ka vullnet gjinden edhe lekët. Për të financuar, nuk e di, duhesh të kaq shtretër, ka vetëm kaq. Duhen kaq qendra për strehimin e viktimave janë kaq, do thotë. Është çështje lekësh apo është çështje mungese të vullnetit politik për për të zgjidhur problemet? Është edhe njëra, edhe tjetra, edhe të dyja, edhe asnjëra. Sepse nuk mundemi me projekte të përkujdesemi për gratë e këtij shteti. Atë punë duhet ta bën shteti. Me projekte çfarë mund të bëhet? Mund të ketë një fond të caktuar, një fond të caktuar që t'u jepet ndihmë juridike falas. Mund të ketë një fond të caktuar që t'u jepet ndihmë psikologjike falas. Mund të ketë një uh, numër telefoni ku gratë në momente krize, si një qendër krize, të lajmërohen dhe të kërkojnë ndihmë. Po jo të strehohen, jo përkujdesje institucionale nga sektori civil. Atëherë pse kemi shtet? Atëherë mund ta udhëheqim shtetin me sektore me sektorin civil në grupe të ndryshme, organizata të ndryshme të mbulojnë çështje të ndryshme të një shteti edhe jemi në rregull. Aty edhe përgjegjësia është më e ulët. Domethënë, uh, sektori civil mundet të jetë vetëm aksesuar i detyrës që e ka shteti ndaj qytetarit. Në Maqedoninë e Veriut, nëse ju ndiqni një ditë reagimet apo debatet që bëjnë partitë mes veti. Um, mjafton një ditë ta ndiqni se çfarë uh, fjalori të dhunshëm përdorin, tradhtar, hajdut, kriminel. Nëse këtë e shohim për çdo ditë në mediat, në mediat tona, është kontribon edhe kjo e stimulon dhunën, na bën më të dhunshëm uh, si njerëz ky lloj kjo lloj e bërjes politikës? Absolutisht. E standardizon. E e relativizon. Domethënë, bëhet, bëhet standard ajo, ajo mënyrë e komunikimit. Domethënë, ato fyerje të cilat dalin në publik, ndaj partive, ndaj figurave të ndryshme politike, janë të njëjtat të cilat ndodhin edhe në jetën private mes njerëzve. Po kur e shofim një gjë kaq shpesh në televizion, ne mësohemi. Dhe na bëhet, na bëhet shumë normale. Domethënë, jo që e stimulon ose na bën më të dhunshëm se sa që jemi, po na jep hapësirë ta manifestojmë dhunën. Na Edhe ajo nxit në një mënyrë. hapësira që na jepet për të manifestu dhunë, është vendi ku ndodhin tragjeditë. Nga ana tjetër, na nxit sepse uh, shohim se vetëm me dhunë mund të arrihet diçka. Është bo uh, si mekanizëm për arritjen e qëllimeve. Për të qenë i suksesshëm. Domethënë, edhe ne sot, për të detyruar institucionet që të kryejnë detyrën e vet, duhet të dalim me fjalët më të rënda që i kemi, ose siç ka ndodhur edhe në jo, protestat jo, e nuk do të mundeni ju ta që bëni të... sepse do ju çojnë në në gjykatë për shpifje. Absolutisht. Ata mes veti nuk nuk Po, paditen. edhe ajo është dhunë. Do- Edhe ajo është dhunë. Dhuna e cila ndodh ndaj gazetarëve në kohë të fundit, edhe ajo është dhunë. Domethënë, cenzurimi i gazetarisë është dhunë. Është marrja e të drejtës për ta kry detyrën Imagji- që ai ka Liza, do dhe obligimin ndaj qytetarit që dua ka të si ndaj, gazetar. dua të ndaj me ju një një përvojë në vitin 2000 2004 më duket ka qenë. Shkojmë në në Paris në gjykatën Franca ka gjykatë veçantë që trajton çështjen e padive kundër medias, gjykatë speciale. Dhe ne takojmë me kryetarin e gjykatës atje dhe ajo në një moment thotë kështu. Thotë, nëse gazetarët duhet të dëshmojnë se çdo gjë që shkruajnë është ashtu si ata shkruajnë, atëherë ata s'duhet të shkruajnë asgjë. Po. Imagjino çfarë mendësie ka një gjykatës në Francë dhe çfarë mendësie kanë këto gjykatësit tanë që thotë mua nuk më intereson kjo. Jo, duhet E të është e dëshmoni. njëjta gjë. Kur shkoj unë të denoncoj dhunë, unë duhet të dëshmoj se ka dhunë. Është e njëjta gjë që manifestohet në në aspekte të ndryshme. Domethënë, kur një gazetar shkruan në suazat e asaj që doli tash me këto ligjet e reja që jeni të kufizuar deri diku, është e ka patjetër të dëshmon. Njëjtë si viktima e dhunës që e ka patjetër të dëshmon se ka dhunë. Domethënë, ligjet janë të krijuara në atë mënyrë dhe implementohen që është më e keqja, në atë mënyrë Në mënyrë që i shkon selektive. për shtati dikujt, po. Atij që është më i fortë. Absolutisht. Jemi krejt në fund të bisedës. Ë, dua t'ju pyes, vërtet ju si aktiviste qytetare, si si qytetar tek e fundit, si nan. Çfarë mund të bëjmë ne që kjo pasojat e kësaj dhune të zbuten? Si qytetar mund të shkojmë në shtëpi edhe t'i edukojmë ato më të vegjlit që i kemi në shtëpi, të japim shembull si duhet të sillemi, të ndikojmë në komunitetin, në rrethin tonë më të ngushtë. Ajo është mënyra e vetme në këtë moment. Sepse të Nëse gjitha doni të marshet kanë ndryshoni kalu, botën, të gjitha ë, Ndryshoni vetveten? ndryshoni vetveten, po absolutisht. Nuk Ajo ka është nuk ka mënyra mënyrë e tjetër. vetme. Ë, janë Fatkeqësisht kjo do duhet marrë Po, kohë. janë provu të gjitha mënyrat tjera, është protestuar, është marshuar, është folur me pankarta të ndryshme, me... jo. Se në fund ajo qeliza e familjes është ajo që lejon këto gjëra. Ne duhet në fundament të ndryshojmë. Në në atë në palc të ndryshojmë. Si individ dhe pastaj të shpërndahet ajo në shoqëri. Të kuptojmë se dhuna nuk është zgjidhje. Absolutisht nuk është zgjidhje dhuna. Për për asnjë problem nuk është zgjidhje, përkundrazi dhuna është ajo që shtyn në dhunë akoma më të madhe. Dhuna verbale sjell në dhunë fizike. Domethënë është një domino efekt që fillon ndoshta edhe prej një individi që në moment është ka një e, si të themi mungesë kontrolli mbi veten. Ë, a- sa mund t'ju kuptoj, t'i themi në vetvete, vetes t'i themi jo dhunës? Absolutisht, vetes t'i themi. Me çfarë fytyre do i themi tjetrit? Duhet të bëhemi shembull për njerëz. Fëmijët nuk kuptojnë me këshilla. marrin nga shembulli i prindit. Nuk, nuk, ne mund të flasim kundër dhunës. Nuk dëgjojnë çfarë flet, jo, kuptojnë çfarë vepron. Ne flasim kundër dhunës. Shumica e prindërve i kanë rënë nga një shuplakë fëmijës. Si do ta edukosh atë fëmijë kundër dhunës? Kur mënyra e vetme që ta parandalojsh mos bën ndonjë bela ose mos flet diçka që nuk duhet është shuplaka. Domethënë, ne duhet ta çrrënjosim nga mentaliteti jonë atë që thonë qoteku ka dalë prej xheneti. Jo, nuk ka dalë prej xheneti, jo, ka dalë prej ferri. Absolutisht, është punë shejtani. Lisa, faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit, faleminderit. Ishte kënaqësi. Gjithashtu. Uh, miq të nderuar, biseduam me aktivisten qytetare Lisa Bauta Shaqiri për dhunën në familje marrë shkas nga rasti tragjik ku një nanë mori jetën vetes dhe fëmijës së saj 6 vjeçar e detyruar nga tortura e një burri të dhunshëm. Unë ju falënderoj për vëmendjen me cilën na ndoqën dhe ju caktoj takim javën e ardhshme. Natën e mirë.